Pavarësisht kritikave dhe shqetësimeve në rritjet e faktorit ndërkombëtar, Izraeli ka intensifikuar ndjeshën fushatën e tij bombarduese në rripin e Gazës. Forcat izraelite thanë se një nga netët më intensive të bombardimeve deri më tani, qatë mbrëmjes së të premtes, kishin goditur 150 objektiva nëntokësorë në pjesën veriore të Gazës, duke përfshirë ato që ai quajti tunele terroriste, hapësira luftarake, nëntokësorë dhe infrastrukturë shtesë. Izraeli tha gjithashtu se është vrarë një komandant i lartë i Hamasit i quajtur Asem Abu Rakaba, i cili besohet se kishte qenë drejt për drejt përgjegjës për sulmet e ajrore të Hamasit, duke përfshirë dronët e përdorur në sulmet e 7 tetorit ku u vranë 1400 njerëz në Izrael. Është pothuajse e pamundur të kalosh në Gaza sepse shumë nga rrjetet e zakonshme të komunikimit janë të shkatruara, por intensiteti i bombardimeve ishte shumë i qartë. Shkatrimi në terren është pothuajse apokaliptik në disa zona dhe numri i të vdekurve sipas Ministrisë së Shëndetësisë të drejtuar nga Hamasi është rritur në mbi 7000, me gjysmën e tyre që thuhet se janë fëmijë. Kritika ndaj bombardimeve të Izraelit kanë ardhur edhe nga familjarët e mbi 200 pengjeve që mbahen nga Hamasi, meqenëse ushtria izraelite asnjë nuk ka ndërmend të marrë parasysh një armë pushim të mundshëm dhe ka theksuar se do të vijojë fushatën derisa të mposh plotësisht Hamasin.